Mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në edicionin e zgjeruar informativ lajmet e fundit në televizionin publik. Në minutat vijues do të sjellim zhvillimet kryesore të ditës. Kryeministri Albin Kurti ka thënë se kërcënimet kundër sigurisë së Kosovës janë në rritje, por është në rritje edhe demokracia e saj. Në një opinion të botuar në The New York Times, në të cilin ka përshkruar rolin e NATO-s dhe arritjet e saj në Kosovë, Kurti ka shkruar për kërcënimet, duke thënë se një front i ri në Ballkan do t'i shërbente Rusisë, po atësa Serbisë. Kurti ka përshkruar sulmin terrorist në Banz, duke thënë se trupa paraushtarake serbe të armatosura rënd erdhen nga Serbia. Tutje, kryeministri Kurti ka shkruar se Kosova njihet si vendi më demokratik në Ballkanin Perëndimor dhe për këtë kontribut të madh ka dhënë NATO-ja. Laboristët në Britaninë të Madhe kanë fituar bindshëm në zgjedhjet e mbajtura dje. Kryeministri i ri i vendit është Keir Starmer, i cili tashmë ka marrë mandatin nga mbreti Charles i III për të formuar qeverinë. Partia Laboriste fitoi bindshëm në zgjedhjet në Britaninë e Madhe, ndërsa Sir Keir Starmer është kryeministri i ri i këtij vendi. Laboristët kanë fituar 412 ulse, konservatorët 120, ndërsa liberal-demokratët 71 ulse në parlament. Në fjalimin e partë të ti pas fitores, Starmer është zotuar për nisjen e një periudhe të rimëkëmbjes kombëtare, me gjithatë ka thënë se për këtë duhet kohë. Sa e përket politikës së jashtme, veçanërisht luftës Rusi-Ukrainë, Starmer pritet që ta vazhdoj mbështetjen e mbretërisë bashkuar për Ukrainën. Ndërsa, sa e përket lindjes së mesme, Starmer ka thënë se Izraeli ka të drejt të mbrojë veten. Me gjitha të, Starmer pritet që të jetë nën presion për kufizimin e shitjes së armëve, nëse ato do të vazhdojnë të përdoren për kryerjen e krimeve të luftës. Starmer ka hedhur poshtë mundësin e ribashkimit të mbretërisë së bashkuar në bashkimin evropian apo cilindo institucion tjetër të saj, ndërsa ka thënë se dëshiron t'i përmirsoj marrëdhëniet me Evropën. Më nëntë korek, do të grumbullohet parlamenti për të zgjedhur kryesuesin e parlamentit, ndërsa puna zyrtare e parlamentit do të nisë më 17 korek, kur hapjen do të bëj mbreti Charles i III. Presidenti Vjosa Osmani dhe kryeministri Albin Kurti kanë uruar kryeministrin rritë mbretërisë së bashkuar Keir Starmer për fitoren historike. Osmani ka thënë se mbretëria bashkuar ka një vend të veçantë në zemrat të gjithë kosovarëve, duke u shprehur se së bashku do të punojnë ngushtë për të forcuar aleancën e gjatë mes të dyja vendeve. Edhe kryeministri Kurti ka uruar Starmer gjithë të mirat në udhëheqjen e vendit, duke shkruar në platformën X se mezi pret për bashkëpunim. Ministri Infrastrukturës Libur Naliu, derisa ka vizituar punimet në magistralen Prishtin-Podujev, ka thënë se po vazhdon me intensitet të shtuar. Sipas Aliut, për shkak të rritjes së fluksit të qarkullimit automjeteve dhe për të rritur sigurinë rrugore, punimet po avancojnë në një prej projekteve më të rëndësishme infrastrukturore në vend. Projekti për ndërtimin e nënkalimit në rrugën Agim Ramadani në Prishtinë pritet të shkojë në gjykatë nëse Komuna e Prishtinës dhe Instituti i Kosovës për mbrojtjen e monumenteve nuk gjejnë zgjidhje të përbashkët. Instituti nuk i ka lëshuar pëlqim komunës për të vazhduar punimet në ndërtim të nënkalimit me arsyetimin e ndryshimit të gjendjes urbane, por kryetari i Prishtinës thotë se kjo zonë nuk është në mbrojtje arkeologjike dhe ka plan rregullues. Të drejtën për të ndërtuar nën kalimin në rrugën Agim Ramadani, kryetari i Prishtinës, për Parim Rama synon ta fitoj përmes gjykatës pas refuzimit të lejes që i ka bërë Instituti i Kosovës për mbrojtjen e monumenteve. Ne do ta shohim edhe këtë në gjykatë nëse nuk e kemi një marrëveshje për me vazhdu punën. Rama këmgull se me realizimin e projektit të nënkalimit i cili gjendet në fazë të avancuar të ndëruese nuk ka asnjë dëm në intervenim dhe në krijimin e infrastrukturës që e lidh sheshin me Prishtinën e vjetër. Ne duhet të fillojmë punën, sepse ajo zonë nuk është në mbrojtje arkeologjike, ajo zonë është me plan regulativ, pra i plëcën të gjitha kushtet në planifikim edhe e ndërlidh Prishtinën e vjetër, pra ja jep një jetë të mrekullueshme me Prishtinës të vjetër. Në arsyetimin e vendimit thuhet se kjo kërkesë e tillë nuk ka provohet pasi që kjo zgjidhje ndikon në ndryshimin e gjendjes urbane të bërthames së qendrës historike të Prishtinës. Si pas tyre, ndërtimi i nënkalimit ka ndikime negative në asetet e trashëgimisë arkeologjike dhe arkitektonike të zhvillimit të qytetit të Prishtinës që nga parahistoria e deri më tani.
Tutje në arsyetim thuet se instituti ja përmend komunës edhe mangësit e disa studimeve tjera, si që është mungesa e fizibilitetit të trafikut dhe mobilitetit, por edhe të planit e menajimit për qendrën historike të Prishtinës. Përfaqësues të partisë më të madhe opozitare në kryeqytet akuzojnë komunën se po merr vendime po u pajtuar me organet e tjera kompetente. Komuna e Prishtinës po merr vendime në mënyrë pa e bënë far planit me filtra dhe pa u dakorduar me organet e tjera kompetente, si këtë rast që është Ministria e Kulturës, dhe normal që po vina në këtë situatë ku në mënyrë nuk po jepet përcimi për më bënë një tunel që këta kanë proklamuar me vite ose pas gjatë fushatës edhe që kam ndërtu. Për realizimin e projektit, komuna ka ndarë mbi 6 milion euro. Me përplasje u shoqërua mbledhja Komisionit Hetimor Parlamentar lidhur me nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës së antarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të Ministrisë së Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Pozita e opozita u përplasje në lidhje me listën e dëshmitarëve që do të raportojnë në këtë komision. Raportimi ish sekretarit të punëve të jashtme dhe diasporës Behar Isma ka përplasur antarët e Komisionit Hetimor për nivelin e menaxhimit të marrëdhënies së punës të antarëve të shërbimit të jashtëm dhe zyrtarëve të kësaj ministrie. Nga opozita ngritën pretendime se Isma ka qëndruar si ushtrues detyre i sekretarit për më shumë se 2 vite jashtë liçëm. Pika 5 e këtij ligje thotë që pas kalimit të afatit të përcaktuar në paragrafin 3, që është 6 muaj plus 6 muaj, të këti nini është i paligjshëm. Ju keni qëndruar 3 vite në detyrë. 2 vite, disa muaj, 2 vite, 2 muaj, 3 muaj, po thuaj se... Si, është i jashtëligjshëm. I ju, zonja, deputete nuk është. Kritika u ngritën edhe sa i përket gradimit të Ismës. Dikush graduohet 5 grad, ti merë për një herë, dikush me vite që është, mos graduohet mas një grad. Nuk ka asnjë kufizim në përcaktimin e gradës së parë të diplomatëve cilët janë të posum në Ministrinë e Punëve të Jashtme dhe Diasporës. Isma gjatë raportimit tha se nga pushtetet e kaluara ka pasur emrimet e jashtëligjshme të diplomatëve. Ai tha se kanë ndërmarrë veprime në këtë drejtim dhe se tashmë po zbatohet ligjshmëria. Ka ndodhur në vitin 2011, ndërkaq emrimet e tyre ka ndodhë ndër vite, dhe më thënë 2012, 2013, 2014, dirin 2016. Kush dhe që dënë me u gradu brenda ministris, bët në bas të meritokracis, vlerësimit fer dhe zbatimit të kriterëve transparente. Komisioni ende nuk a arritur të miratoj listën atyre që do të dëshmojnë në lidhje me dyshimet për shkeljet ligjore në Ministrinë e Punëve të Jashtme. Me përplasje mes deputetëve të opozitës e opozitës u përcoll edhe mbledhja Komisionit për Ekonomi ku u shqyrtuar raporti vjetor për vitin 2023 ndërmarrjes publike të operatorit të sistemit transmisionit dhe tregut. Komisioni për Ekonomi ka shqyrtuar raportin vjetor për vitin 2023 të ndërmarrjes publike të operatorit të sistemit transmisionit dhe të tregut. Mbledhja filloi me raportimin e kryetarit të bordit të Kostit, Jeton Mehmeti, por një deklarim i tij gjatë mbledhjes shkaktoi përplasje mes deputetëve. Jemi vetëm i bordit drejtorëve në një ndërmarrje publike që japim llogari publikisht përpara institucionit më të lartë në hierarkinë republikës. Asnjë ndërmarrje tjetër nuk raporton publikisht përpara kamerave. Është me konstatutë të ndërmarrjeve publike tjera. Sa ato raportojnë të unë, e të këta kolegë, jo ti. Për të deklaruar saktë në kuptimin e raportimit publik, për arsye se na nuk e kemi për shembull bordin e Kekut, bordin e Telekomit Kosovës, bordin e Kosovës. O në puni me ikë raportimit edhe me darë, pa të tërhyni kështu ndash të ndash këtë të shajnë. Jemi të ju indërbyt kryetarë, veç ta kemi për proces. Po të shjetë i raportuemi mos. Që më të raportuun, asë nuk keni duke raportuemi, ne në detyrën të. Po të të me kështu. Kryesuesi vazhdoj raportimin duke përmendur edhe sfidat që kanë pasur si bord i ndërmarjes. Gjatë krizës energjetike, duke përshi edhe Verion, ka qenë artë ndete duke pas parasysh dështimin e të gjithë sektorit dhe zinxhirit vendimarrës në sektor. Dhe Kosti ja ka arrit të mbajë në supët e tij të gjithë barrën e krizës energjetike. Pikrisht ky stres i yti me kalu të raporti real, mu po më shqetëson. Megjithatë, urno para që të raportin për shkaje thirrje. Mehmeti vazhdoi raportimin ndërsa deputetët drejtuan pyetje, por edhe këtu kishte përplasje mes tyre.
Mos jam dalë. Mos jam dalë ku çka do flasim deputat. Keni dhënë domethënë garancion, nuk e keni bënë marrëveshje mes ministrisë e Kuran Murati dhe Arton Rezivanulli dhe keni garantuar me 20% të asjeteve të kostit. Jo, domethënë. Okej, besoj lutem e qenë pa vërtet. Pyetje u adresuan edhe nga antarët e komisionit nga pozita. A ke pas ndonjëherë kërkesa specifike nga antarët e bordit cilët na i kemi dhon besimin për çështje të prokurimit publik. Sipas kryeshefit Evetar Zeqiri, në muajt e fundit ka pasur tendenca për interferime nga antarët e bordit. Komisioni për shëndetësi dhe mirëqenie sociale vizitoi klinike në onkologjisë në qendrën klinike me qëllim të njohës nga afër me punën që bëhet aty. Ligjvënësit aty dëgjuan ankesat e pacientëve që trajtohen në këtë klinik, që sapo është rinovuar, sidomos për mungesë të ilaçeve. Sa herë që bashkëshortja Lulzim Bejtullahut i duhet të marrë terapinë për sëmundjen që po përballet tash e disa vite, ata detyrohen nga ora 5 e mëngjesit të udhëtojnë nga Prizreni për në klinikën e onkologjisë. Ai kërkon që këto shërbime pacienteve tu mundësohet në komunat më të afërta. Jemi që 2 vite duke u përballuar me këtë sëmundje famkeqe, cilën e ka ajo, përse gruaja ime nuk mundet me marrë terapinë në Prizren. Pasi që jemi në dieni që është inauguru një dege onkologjisë në spitalin e Prizrenit. Ajo kështë qenë një zgjidhje shumë e mirë, sepse neve detyrohemi që të gdhijemi në orën 5 mëngjesit, që të vimë këtu në repart, të bëjmë hemogramin, të bëjmë kontrolin të onkologu. A 2 saat, 2 saat, zotit, 5 mëngjesit. Për çka keni prit? Për me marrë? Me marrë në gjithmonë. E unë për vete rregullisht e marrë, që të minjat i marrë, që ato mungojnë, po edhe ato vinë, kanë thonë që vinë. Për mungesën e medikamenteve, pritjet e sfida tjera të pacienteve u diskutua në takimin gjatë vizitës së Komisionit për Shëndetësi në Klinikën e Onkologjisë. Çka mundemi ne bashkë me botë? Rritjen e gamës terapisë, sepse tashmë edhe qytetarët tanë dëshirojnë të kenë qase terapi sa ma inovative. Nëso përflasim këtu, i kemi 92% barnave të listës esenciale prezent në të milion tonë. Pra për 57 barnave, ne kemi në klinikë sot 51 barna. Kurse drejtori i SSKUK-s, Elvir Azizi, tha se po mundohen të krijojnë kushte dhe shërbime sa më të mira për pacientët. Edhe deputet tjerë adresuan kërkesat e qytetareve, kurse ofruan mbështetjen e tyre për nevojat e klinikës për përmirësimin e shërbimeve ndaj pacienteve. Një ndër problemet e sistemit të drejtësisë është kozgjatja afateve ligjore që cenon një prej komponenteve kyqe të gjykimit të drejtë që është gjykimi brenda një afati të arsyeshëm kohor. Ky është konstatimi i raportit për gjykim të arsyeshëm i publikuar nga Instituti Kosovës për Drejtësi. Mbi 112 milion të pasgjidhura figurojnë në gjykatat themelore. E drejta për gjykim në kohë të arsyeshme ka vazhduar të shkelet, madje në mënyrë sistematike. Hulumtuesi i Institutit të Kosovës për Drejtësi, Gzim Shala, tha se një nga arsyet e stërgjatjes së gjykimeve të arsyeshme mbetet ngarkesa e madhe e gjykatave me lënd. Sipas tij, e gjithë situata është ndikuar nga faktor jashtë gjyqësorit, si kurse janë mosbatimi obligimeve të institucioneve publike që rrjedhin nga kontratat kolektive. Nëse bordë të lënda nga gjyqtori te kryetori i gjykatës, gjatë asoj periudhe kohore nuk do të ketë mundësi atë gjyqtori që të veprojë tutje, pra edhe teknikisht, administrativisht, ky projekt lësh do ta krijojë një kaos në sistemin e drejtësisë, nëse mbetën këto dispozita. Tër kjo normë cënohet nga nini 12.4 i projekt ligjit që thotë se në rast se gjykata ndërmerr veprime, brenda fatit 30 ditësh veprime këto që kërkohen prej palës, atëherë pushon kërkesa për përshpejtim të procedurës. Shtyrja e seancave gjyqësore, mos dërgimi me rregull i ftesave gjyqësore, pamundësia e dërgimit të ftesave në mënyrë elektronike, vonesat e lëndëve të ekspertët janë disa nga problemet të cilat evidentohen në koncept dokumentin për kodin e procedurës civile. Kopimi dhe manipulimi janë problemet të pasgjidhura të testit të maturës, kështu po vlerësohet në një raport analitik mbi provimin e maturës shtetërore të hartuar e publikuar nga organizata e TEA.
Për të zgjidhur këto probleme, teja kërkoi rishikimin e ligjit për provimin e maturës shtetërore. Kopjimi dhe manipulimi në provimin e maturës është një problem sistematik, i nxitur nga toleranca dhe inkurajimi administratorëve dhe mbikëqyrësve. Kështu, tha në publikimin e raportit analitik mbi provimin e maturës shtetërore, e cila u publikua sot nga organizata e tia. E para është toleranca edhe inkurajimi nga ana e administratorëve me preteksin se po i ofrojnë ndim, si rjedhoje dhe mshurisë në zënëzve që i nështrohen këti provimi. Dhe e dyta është tolerimi i futjes së telefonave dhe pajisjeve tjera teknologjike brenda qendrave të testimit. Bleona Kurtishti, hulumtuese në këtë organizatë, shpalosi disa rekomandime për t'i përmirësuar pyetjet e maturës. Ne konsiderojmë që është shumë e rëndësishme që të përfshihet teknologjia në procesin e mbikëqyrjes provimit të maturës, pra përdorimin e kamerave, detektorëve për pajisjet elektronike e kështu me radhë. Po ashtu konsiderojmë që ligji për provimin e maturës duhet të rishikohet me tekst të veçantë shpërsimi i masave ndëshkimore ndaj administratorëve dhe personave përgjegjës. Ky raport synon të ofrë një vlerësim kritik dhe gjithëpërfshirës të procesit të provimit të maturës shtetërore, duke analizuar efektivitetin, integritetin akademik dhe problemet të tjera që ndërlidhen me të. Mbyllja RTP-s 34 vjet më parë nga regjimi totalitar serb ishte një atak mbi formimin shqip me tendencë të shuarjes dhe shtypjes së kërkesave gjithë popullore në vitet e 90-ta të shqiptarëve në Kosovë, ndërsa dritarja vetme informimit u mbyll dhënshëm nga regjimi serb, gjë që solli ter informativ në Kosovë. Megjithatë, ish gazetari RTP-s Enver Maloku thotë se gazetarët gjetën alternativa për të informuar publikun. Janë këto pamje të pashembullta dhe të papara në botën e civilizuar të ndërhyrjes së dhunshme të milicisë serbe 34 vjet më parë, më 5 korrik 1990 në radiotelevizionin e Prishtinës. Kujtimet asaj kohe i ka të freskta gazetari Enver Maloku. Në ato momente isha brenda në studion e televizionit të Prishtinës, kur kanë ndërhy forësat policore dhe dhunshëm, e kanë ndërprerë, ishte duke u emituar një ditar që shkonte për tërë rjetin e Jugoslavisë atëherë, në gjuhën shqipe. Tërë ai arsenal, tërë ato forësa policore të ndërhyjnë, të armatosur, ndërsa ne një laps dhe një letër arma e vetme e gazetarit. Maloku thotë se RTP ishte i vetmi zë dhe pamje e popullit, por edhe pse u mbyll, gazetarët krijuan alternativa për të informuar popullin dhe botën për zhvillimet që po ndodhin në Kosovë. Nuk ndodhi terri absolut informativ. U gjetën alternativat e tjera, 5 minutë si në Radio Zagrebin dhe programi në radio televizionin shqiptar, pra programi satelitor, ku edhe përmes këtyre valve, përmes këtyre radio televizione u përhap e vërteta. Me mbylljen e televizionit të vetëm në vitet të 90-ta, shteti serb nuk lejoi hapjen e asnjë televizioni tjetër për gjatë një dekade. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ka vizituar Moskën ku është takuar me presidentin rus Vladimir Putin. Duhet bërë shumë hapa për t'i dhënë fund luftës, por e bëm hapin e parë, ka thënë Orban, ndërsa Putin bisedën e ka quajtur të sinqertë dhe të dobishme. Kryeministri i Hungarisë Viktor Orban ndodhet për vizitë në Moskë, ku është takuar me presidentin rus Vladimir Putin. Vizita Orbanit është kritikuar ashpër nga liderët evropian, si dhe nga qeveria e Ukrainës. Pas takimit me presidentin rus, takim ky që zgjati disa orë, Orban ka thënë se Ukraina dhe Rusia ende qëndrojnë larg pikpamjeve për të arritur paqen. Duhen shumë hapa për të dhënë fund luftës, por ne e bëm hapin e parë për të rivendosur dialogun, ka thënë Orban. Dërsa presidenti rus Vladimir Putin bisedën e ka quajtur të sinqertë dhe të dobishme. Ministria e Punëve të Jashtme e Ukrainës e ka dënuar vizitën e kryeministrit hungarez në Moskë, duke thënë se për Ukrainën parimi jo një marrëveshje për Ukrainën pa Ukrainën mbetet i pacenueshëm dhe u bëjmë thirrje të gjitha shteteve t'i përmbahen rreptësisht atij. Ndaj kësaj vizite, presidenti Ukrainas Zelenski nuk ka komentuar.
Më herët, gjatë kësa jave, Viktor Orban ishte për vizit në Ukrajin, ku kishte thënë se një armpushim i shpejt do të mund të përdorej apo të shfrytëzohej për të përshpejtuar bisedimet për paqe. Rubrika pa koment është e fundit, shikues të ndëruar për këtë edicion të zgjeruar informativ për sonte. Në emër të ekipit realizues, ne ju falenderojmë për vëmendje, ju vazhdoni qëndroni tutje me programet informuese në kanalin e tretë, kurse në kanalin e parë, pas pak do t'jeni me kolegët e redaksisë sportit. Mirëmbëçi.